your strength and show me your weakness. We're in this together now. We're in this together now. Give me your love and tell me your secrets. 'Cause we're in this together now. Yeah, we're in this together now. I'll keep you safe, I'll give you my everything. Even if we're falling down, even if we're falling down, all of me is yours, every part of me. 'Cause we're in this together now, you and me together now. What's the point of Saranda e ka bukurinë e vetë për shkak të kombinimit të kulturës, të antikitetit dhe të modernës. Besoj që një set shumë i bukur i fotografive zhvillohet mes fondin e ditit jonë, po edhe me bukuritë e kalave, bukuritë e tjera në Tirolë që janë këtu. Balani Productions kemi bo fotot e fejesës, fotot kanë qenë fantastike. Gjdo set është kap të i për mirë edhe jemi ndo shumë të knoqër me stafin edhe për këtë arsye kemi vendosë që prapë për fotot e martesës të kthejemi prapë në Saron dhe t'i bëjmë prapë fotot me Balani Productions për arsye se t'i kalohen për qëmërit, për asoj shka për qifti, jenë shumë konkret, është për kushti maksimal, seriositet maksimal.